Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë në hapësirën e të ftuarit të ditës që vazhdon. Sigurisht kryefjalë është aktualiteti i asaj që ndodhi mbrëmë dhe që vijoi sot. Sot nisi punimet kuvendi i Shqipërisë në legjislaturën e 10, dje u përjashtua nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike zoti Berisha, një vendim i zotit Basha, vendimi i mjetës ta, ndërkohë sot Berisha para dhe pas përfundimit të seancës ka lëshuar një sër deklaratash publike, është pritur me ovacione nga simpatizantët e vet. Ndër të tjerë ai sot ka thënë se ky vendim është pasojë e një pazari mes Bashës dhe Ramës. Me mua tani në studio është i mirë njohuri Artur Zheji. Përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit për prezantimin dhe për ftesën. Zoti Zheji, si fillim dua t'ju pyes, ju e prisnit që Berisha të përjashtohej nga zoti Basha nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike? Dialektikisht po, konkretisht nuk e formulohet dot si imazh të një filmi politik që mund të ndodhte. Po normalisht presioni i përshkallëzuar që Shtetet e Bashkuara të Amerikës nëpërmjet ambasadës së saj në Tiranë bënin për të respektuar vullnetin e tyre, sepse zoti Berisha është konsideruar jo vetëm non grata, se njerëzit mendojnë që jo thjesht jo shpenguar e drejta për të shkuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por është shqetësuar si në raundin e dytë si njëri që cënon sigurinë kombëtare të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Pra, shumë e rëndë, po ta zbërthesh në gjupë politike, është një erëndësie, duhet një graviteti, që një cilësim, që gati-gati që është si një armik i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe kjo gjë, unë mendoja që do të çonte në nivellet të larta koshensën politike të zotit Berisha për të bërë një hap pas që të bënte dy hapa para. Do të thonë të bënte hap pas në kuptimin që në këtë përplasje me Shtetet e Bashkuara të Amerikës mos përfshinte Partinë Demokratike. Dhe t'ia bënte shumë të lehtë të përzgjedhurit të tij, zotit Basha, që të menaxhonte jo thjesht Partinë Demokratike, por edhe mbrojtjen e zotit Berisha në një mënyrë të tërthort. Kjo gjë që veta i dje në prononcimin e parë, që ishte më ngrohtë, më pak i filtruar dhe më pak i përgatitur, tha që padyshim që Basha dje jo thjesht ka patur presione, por edhe kërcënime. Dhe pra, ka dashur në logjikën e tij të mbrojë Partinë Demokratike, ka dashur në logjikën e tij të japi një zgjidhje optimale për PD-n, dhe kuptueshmërisht edhe për zotin Berisha. Po e dëgjoj edhe unë zotin Berisha dje dhe arrita të nënvizoj një fjali të thënë prej ti. Ka vendime, tha ai, që në jetë që njeriu pavarësisht presioneve, kërcënive, nuk duhet i marrë. Ju si besoni, zoti Zheji, vendimi i zotit Basha, ishte i duhuri, ishte i drejtja, mund kishte marrë ai një vendim tjetër? Tani unë kam dëgjuar dhe intervistuar shumë mjek që thonë që mjekësia nuk është një shkencë eksakte. Dhe që kanë të bëjnë me jetën e njeriu, mjeton apo vdes. Edhe politika aq më tepër nuk është një shkencë eksakte, është interpretim dhe balanca interesesh. Në këtë këndë vështirë, më mendoj që çfarë do bënte, çfarë do ndodhte në Partinë Demokratike, nëse Basha do bënte atë gjë që tha zoti Berisha, do jepte dorëheqje. Pra, do të shpallte veten e vet si njëri të paaft për të marrë një mesazh, për të respektuar një mesazh që vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për të zgjidhur një ekuacion politik të shtruar për zgjidhje nga ata, jo nga ai. Pra, o do ishte pas këtaj e tutje Lulizim Basha, por mbi të gjitha partijet demokratike aleate e Shtetet e Bashkuara të Amerikës, o nuk do ishte aleate e Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po do ishte aleate e Berishës. Pra, vetë dhe që do ndodhën partijet demokratike, të të rrimisht do riktheshin gjitha ata që nuk merën vesh për njëri tjetër, të thonë, a, iku Basha, do kthehej vetë Berisha, si edhe po kthehej tani, po do kishte bosh vendin e kryetarit, do të zgjidhin si kryetar historik, dhe do bëheshin grupi bashkuar kundër Shtetit Bashkuar të Amerikës për të mbrojtur Sali Berishën nga konspiracioni i madh ndërkombëtar me lëkurë Washingtonin. Do na kthenin 30 vjet mbrapa, kur në tabelat e qitjes që ne kur ishim që bënim shtëpitë ushtarake, na vini një portret presidenti amerikan dhe një portret të Brezhnevit. Që do më thënë kjo? Do thënë 30 vjetë që neve
jemi thelluar drejt perëndimit, do praktisim perëndimin, mund ta bënte lulëzim Basha praktisën e perëndimit për për të plotësuar detyrat e birit ndaj atit. Dhe unë nuk them që është një advrasje politike, kjo është një poshtësie madhe që thonë janë sa që të shkatrojnë, të vrasin duke të mburur. Dhe vrasja duke të mburur është bravo Basha, e vrave babajnë politik. Basha nuk e ka vrarë Sani Berishën. Ka marë, si që tha i, e besoj sinqerisht, një vendim shumë të vështirë për të ndarë Sani Berishën nga PD-ja në mënyrë që fundosja e Sani Berishës mos ishte fundosja PD-s. Dhe një kapiten, kur duhet të marrë një vendim të tillë, që personazhi është një peshë që fundos gjithanien, qoftë ky dhe babai vet, atë duhet të marrë vesh që thotë, dëgjoj, gjejmë një zgjidhje. Do fundosen, do mbytet fëmijët, do mbytet gjithë ekipazhi, apo në këtë rast, kjo është dilema, kjo është një dilemë shumë e vuajtur, dhe nuk është një vrasje. Kjo është një zgjidhje e dhimbshme. Në sytë e botës ose atyre që le të supozojmë kanë ushtruar presion ndaj zotit Basha, Basha me këtë vendim mund të duket më i fort. Po në sytë e politikës vendase, a është ai më i dobët përballë Edi Ramës? A është ai më i dobët dhe në ç'pozita është pas këtij vendimi në gjykimin tuaj opozita, Partia Demokratike? Më e fort, më e dobët? Unë mendoj që partia në këtë fazë që ne flasim me këtë veprim kishte dy mënyra, kishte një mënyrë se do të kthehemi pak disa hapa pas para. Doktori duke parë ekuacionin e papritur, ai thotë i padrejtë, por që kërkon zgjidhje, angazhimin e sekretarit të jashtëm zoti Blinken, departamenti i shtetit i gjithë kompakt kundër doktorit. Duke cilësuar atë rrezik për sigurinë kombëtare. Duke parë këtë tragjedi të madhe, le të themi, në fund karrierës së tij, nga ana njerëzore, ai mund të krahasohej me një figurë shekspiriane si mbreti lirë, që humbet kurorën, humbet të gjitha kurorat, dhe thosh, ai ka ndryshe nga mbreti lirë, do ta rikuperojë veten, do të rikthehet edhe një herë mbret, pra do të mbretërohet edhe një herë politikisht. Por ata që duan të përfitojnë tani llokun rreth ati, i thonë që ke kohë, doktor, po koha ti politike ka ikur. Pra tentativa që bën doktori për të rikthyer kohën e vet politike, duke menduar që është në kohë politike, thjesht do shpërndaj disa benefite tek disa njerëz të dështuar që duan të shfrytëzojnë marazin, trishtimin, dramën e tragjedinë e tij për të përfitimet e tyre personale. Por nga ana tjetër, kjo vetëm e dëmton Partinë Demokratike, dëmton Sani Berishën, nxit Shtetet e Bashkuara të Amerikës që të përshkallëzojnë akoma më tepër sanksionet kundër figurës së tij. Dhe nuk mund të them që është sot Partia Demokratike nditet më të mira, nuk mund të them që Lulëzim Basha është më i fortë, por sot Lulëzim Basha është më i qartë. Pra, dhe sulmi që sot sa edhe dje ka qenë emocionale shumë e gjitha mbrëm nga doktori. Sulmi që sot doktori bëri në parlament kundër Lulëzim Bashës, është një luftë e hapur, është një luftë e hapur. Është një luftë e hapur që do të çojë në çarin e Partisë Demokratike dhe ndodhet një skenar që unë e kam të qartë, por nuk dua ta them para kohës sepse nuk jam këtu për të parashikuar apo për të analizuar, por e shoh që do kemi dy parti demokratike, një parti të radikale, një parti ekstremiste, nuk e di, po në qëse Amerikanë do reagojnë në mënyrë energjike dhe ata që janë sot aty për një cop, ose gjëra për dignitetin e shkelur, nuk kam përshtime që do marrin, do po themi ato, do marrin dhe ata, ato sinjalet e dura, do më thënë se nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe po që do t'ishte mirë të ndodhte e kundërta, të ishte një dhomë e madhe këshillimi, reflektimi, pavarësisht se mund t'ishin kundra këtij vendimit kryetarit të Partisë Demokratike, të mos e nxistin zotin Berisha drejt një përplasje të hapur publike. Le të ishin përplasje, po të ishin me dyert të mbyllura.
Do të pyes për zotin Berisha më në detaje pas pak, po doja të ndaleshim edhe për pak momente tek pozicionimi zotit Basha, teksa mori këtë vendim që e besoj dhe unë ka qenë goxha i vështirë. A do të ishte më i dobët apo më i fortë zoti Basha po të mbante anën e zotit Berisha dhe të refuzonte Shtetet e Bashkuara të Amerikës duke ruajtur edhe kohezionin mes Partisë Demokratike dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Nuk e kam zakonisht përgjigjen pyetjes për një pyetje, por më vjen natyrshëm dhe jam i joshur ta bëj këtë gjë. Ai fatë po kuraj që më intervistonë është shumë inteligjente. Më duket se e tha zonja Juri Kim se çfarë do ndodhe. Do hajmë barë. Apo ja. Pra, në qo se partijet do më këtë do hanë të barë, do ndodhe nëse Lëvizim Basha do pëndë këtë beprim. Pra, do thotë që do ishte një parti e denigruar, do ruan të sovranizmin që shteza e re dhe e freskët e doktor Berishës tani, po që mua nuk më thotë asë gjë, ne nuk jemi në një botë sovraniste. Sot jemi në një botë ku vëndet, aq më tepër një vend i vogël dhe i brishtë si Shqipëria, delegon sovranitet për të qenë më i prosperuar, më i lulëzuar, më i shëndetshëm. Do thotë, neve kemi deleguar sovranitet ke NATO. Abe, neve po themi ushtrit e NATO-s na hynë në teritorin tonë, nuk e konsiderojmë ne këtë shkeljet e teritorit, nuk i presim me armë, i presim me lule, i presim me ushqim, ushtarët tanë bashkëpunojnë me ta, pa ne jemi pjesë një ushtrie të madhe. Pra, por nga ana tjetër ama, ne jemi pjesë e kësaj aleance. Dakor, siç kemi qenë pjesë dikur në kohën e komunizmit, pjesë e traktatit Varshavës, te në vitin 1968, të shekullit kaluar tashmë. Pra, ne kemi deleguar sovranitet. Ne po lutemi në dyert e Brukselit, ama na merrni në Bashkimin Evropian. Çfarë do thotë kjo? Ama na merrni. Pra, duam t'ju japim sa më shumë sovranitet fals, që juve t'na jepni bereqet. Na jepi shëndet, na jepi liri, ta jepi demokracitë brëndshme, ta jepi soliditet, sepse në fakt, xhelozia e sovranitetit në këtë shekull që jetojmë ne, për që nga fundi shekullit kaluar, ka rënd si nocion. Vënd më sovran se Kina nuk ka, për shko jeton Kina, ka dënim me vdekje, ka një parti komuniste që dominon ata, dhe i këshko në Rusi e Putinit, vënd me sovranitet total, absolutisht, superfuqi gati-gati, shkoni jetoni aty. Kryetari opozitës vritet, si gabimisht, burgoset. Në fjalë, në qoftë neve nuk mund të themi që sovranizmi zgjidh cilësinë e jetës të popullit. Përkundazi, o ka qenë sovranë Shqipëria deri përpara viteve 90 dhe një nga ata që i vuri kazmën atij sistemi ka qenë doktor Berisha. Ka qenë sovranë e Shqipëria, Republika Popullore Socialiste e Shqipërisë. Nuk guxonte njëri të hynte në kufirin e Shqipërisë, se vritej. Nuk guxonte njëri të shkelte ujrat territoriale të Shqipërisë, asnjë peshkarez, ajri jon, hapësira jon ajrore ishte e shenjtë. Goditeshim me raketa. Pra thonë, sigurisht se shqiptarët e shkelte rrinë në një burg sovran. Pra, çfarë do të thonë kjo? Neve luftuam që të thyem kufit, të thyem muret e këtij lloji sovraniteti, të bëhemi një familje madhe europiane. Të jemi pjesë e një familje, mos jemi një burgu saj. Tani si do kthehemi, si do ta bëjmë ne sovranin? A, do të thonë ideja që nuk do të vendosë guvernatori. Guvernatorët i tha doktorit dhe pra ambasadorët se çfarë ndodh këtu ambasadori amerikan në këtë rast. Por jemi ne të vetëdijshëm që kemi treguar se sa mirë vetë qeverisemi. Jemi ne që kemi prodhuar 97-s, është për të thënë doktorit, që u vran mija shqiptare sepse humbën legën piramida, jemi ne aq, po themi, të vetë qeverisëm sa të sulmojmë kryeministrin 98-ën, dhe të vi, po themi, operacioni Pelikan, na ushqej me bukë, sepse sindroma Pelikanit është ai zogu që e mban në sqep ushqimin, dhe e përtyp dhe e ati bebushit vogël, pa dhe kjojtë Pelikan dhe operacionë, pa ta që e kanë harore, për operacionë Pelikan dhe, Pelikan ishe Italia, ne ishim zogu i Pelikanit, pra Shqipëria është këtë shkatruar, që na ushqeni, na mëkoni me buk, edhe me gjera të tjera, desa na rritin këmë, basë të 7 dhe 98-ës. Pra, jo që si shumë sovranë, po ishin vinin me diviza ushtarake ata, edhe shumë adoleshente dhe përfundonin ke kazermat e tyre. Qa sovraniteti, ne e quam këtë vënd për lesh në 97 dhe 98. Por, shqyqy zotit,
u rehabilitua Shqipëria, u bë restart, po themi ekonomia shqiptare, shoqëria shqiptare, me gjithë të këqija dhe të mira të saj, e tani çfarë po bëjmë sovranizëm prap? Do të thonë që mendoj që është janë teza emocionale dhe një formulim aty i aty për atyshëm, dhe nuk besoj që do të ketë një gjatësi politike sepse është nonsens, është e kaluara. Po rrugtimi politik i zotit Basha pas këtij vendimi. Si besoni se do të jetë? A ja heq ai tani alibin Ramës me këtë vendim se në fakt pas Partisë Demokratike pavarësisht se është ai kryetari qëndron zoti Berisha? Se un do doja nëse do kisha një fuqi të mirë natyrshme, të gjeja pika pajtimi dhe harmonizimi të Bashës me Berishën. Dhe jo të thoja se ku ndahen thellësisht Basha me Berishën. Unë jam natyrë që po të isha në jetë tjetër, do isha pasioni jetës time, do isha inxhinier për ndërtimin e urave. Unë vdes për të ndërtuar ura, për të bashkuar brigje, dhe aq më tepër sa më të turbullt dhe të zjartë dhe shkatrimtar të jenë lumejt, aq më tepër ndërtimi është hedhë ura mbi to, që njerëzit të jenë të shkëmbejnë energji pozitive. Unë nuk mendoj që Lulzim Basha është më mirë tani. Lulzim Basha është më i qartë tani. Partia Demokratike pëson një tërmet shumë të madhë. Tërmeti do ketë pasoja, koma janë disa godina që ne i shohim, pa ato do shëmbën. Unë shpresoj... Do jetë një situatë kaotike atër? Do jetë një situatë e rëndë. Unë shpresoj që Lulzim Basha të rezistoj. Unë nuk e dija reziston do dhe në fundë, por unë shpresoj të rezistoj dhe gjithë pjesa më psikologikisht dhe sociologikisht me shëndetshme e Partisë Demokratike, pjesa më afër qëndrës, pjesa më, po themi, më emancipuar, besoj që të gjej identitetin e vetë, më shumë se ke Flamur Noka, ke Lulzim Basha. Më shumë se doktori që është i mërzitur në këto momente dhe që e nxisin doktor të tradhtoi ai poshtër, e mbajti si djalin tënd që ishte bëri, e mbajti gjaprin në gjih dhe na largove dhe neve do vi ajo, do vi këtu në Josefin ato pa të vinë. E shoft kemi thënë doktor se ai poshtër ja ta bëri. Pra gjitha këto tani në një njerëz realisht të tronditur, thash ti duke kaluar në një situatë personale dhe politike shumë të vështirë, gjithë kjo intoksikacion që do derdhet nga ata që kanë dështuar në politikë, ose nga ata që kanë qenë armiq politik Lulzim Bashës, ose edhe që Lulzim Basha më i ka pas armiq politik, se do bëj stafin e vetë, platformën e vetë, partin më afër vetës ti, se sa e duan të x-e apo y-loni, dhe gjitha ata dhe do shkojnë aty, dhe në që se Berisha nuk do të seleksionoj ata, do bëj një tabor me këta që kanë derdhur vrerë tërë jetën e tyre politike kundër Lulzim Bashës, tek Berisha, dhe Berisha ka thënë, jo, kemi bërë investim, Basha është prej miri, Basha është ky, do në ka qenë proteje, që thonë francezi, mbrojtur i doktorit. Në këtë pikpamje, luftët e të shumë madhe. Unë uroj që zoti Basha të gjejë super energji dhe të ketë partitarit të sensibilizojë pjesën më të rëndësishme të Partisë Demokratike për të qenë pjesa të ardhmes. Përballë këtij tërmeti, pasojat e cilit do t'i shohim të vazhdojnë. Përballë kësaj situate kaotike, zoti Berisha për momentin mund të jetë i mërzitur, po më vonë ju do ta shikoni sërish të mërzitur apo në aksion të plot. Ai sot ka thënë në Partinë Demokratike askush s'më ndalon. Ai sot ka thënë se brenda Partisë Demokratike do të përpiqem me çdo mundësi iniciativë ta ngrej atë në piedestalin që meriton. Në gjuhë politike, po gati edhe në gjuhë të drejtë për drejtë, ai tha që unë do heq Lulzim Bashën. Pra, praktikisht, ai është shumë i qartë. Ai ka një skem të qartë në largimin e Lulzim Bashës dhe marrjen e timonit të Partisë Demokratike, ose vetë, ose me një personazh kukull. Pra, se thush, që do bëj atë që do thotë doktori? Pra, veprimi i dytë mbas këtij veprimi të sotshëm, apo reagimi i veprimit të Lulzim Bashës, ky është. Dhe kjo është ftesa publike që doktori po bën. Kjo
i krijon iluzion Berishës që do duke qenë i rrethuar me një parti e cila do ishte 100% berishiste, do të arriti bëj presion departamentit të shtetit dhe do i thotë që shiko, unë destabilizoj Shqipërinë. Unë kam një parti të tërë, një popull që ngrihet në këmbë për mua. Keni kujdes, mos luani me mua. Unë mendoj e para nuk realizon dot. E dyta ata që thonë, hajde realizohu. Pse nuk e realizon dot? Nuk e realizon dot për arsye sepse një nga është më në moshën e duhur? Jo, mosha nuk ka të bëjë, ai është ndoshta më i ri se shumë të tjerë që janë goxha më të rinë moshë ai, ai ka një fuqi të admirueshme, është i adhurueshëm në shumë drejtime njerëzore, por problemi është që të njëjtën arsye që 8 vjet më parë humbi zgjedhjet doktori, tani janë 8 fishuar mbas 8 vjetësh. Pa në qoftë se 2013-ën doktor Berisha humbi zgjedhjet, humbi sepse me gjithë përpjekjen shumë të madhe që bëri, ai nuk arriti dot japi besim shqiptarëve që po shkon drejt qendrës. Një besim që ia dha në 2005-ën. Shqiptarët nuk duan konfrontim të egër politik majtës gjatës për DPS. Dua një parti sa më gjithë përfshirëse. Është e pjesa gri që 2005-ën e shumicën e sisë e mori doktori, e mori sepse kishte shumë liberal, kishte njerëz si besoni ke një frymë e re, ishin dy mandatet Partisë Socialiste, që cilat kishin sjell stres, ishte një krizë ekonomike që po vinte, një që po shkonte. Pra, gjithë duket sikur një doktor i rilindur, bashkë me rilindas të vetë, më thojzën, se në fjalë me liberalët e vet, me korrente të ndryshme, do ishte një doktor modern, i cili kishte nxjerr mësimet nga 97 nga 98 dhe nuk do përsëritë ato gabime. Dhe shqiptarët bashkë me LSI-n, në atë radhë, do duke patur kundra LSI-n, shqiptarët botuan, jo, në 2005 duke patur po LSI-n kundra Partisë Socialiste, fitoi doktore. Në 2013 ndodhi kundra LSI, lëvizja e LSI-s nga e majta, sodi rënë e PD-s, por dhe sintezën e mosbesimit të përgjithshëm të 1 milion votave kundër rikonfirmimit të Berishës. Tani kaluat 8 vjet. Mbas 8 vjetësh ti mendon se do ketë vota të cilat mund të realizojnë rotacion duke patur doktorin si referencë? Unë mendoj se jo. Po jo se doktori ka moshën e madhe, se në është moshatar me Bidenin, që Amerikanë e zonë president, thuat në për sondaje që i dhamë bërë pishman tani, po që si ka, por sepse koha politike, pra aftësia që ka i për të propozuar diçka politike për vitin 2021, është shumë e kufizuar. Shikojnë që i tani del me tezën, thotë marveshja okulte Basha Rama. Pra që sa, tani, ajo të gjithë bota e di që del Dani si të bashkohet e Amerikës, del Blinken e aty, thot Basha Rama. E që të mënë ka? Ju besoni që mund të ketë pasur një pazar të tilë përveç presionit nërkomtar? Nuk ka mundësi në botë. Nuk ka mundësi në botë. Tani, o, është Superman planetar e drama që lëviz ka Blinkenin, pra sekretarën e shtetit departament shtetë Amerikanë, divizja Amerikën. Në që se Rama i thot Amerikës, ma i qave të Berishën dhe Amerika bënë, atëherë Rama që ka mirë me aleatin më të madh historik pozitiv të shqiptarëve, do adurojmë sa t'i ka dhënë numri i Zotit. Nëse e besoj këtë, unë nuk e besoj këtë. Kjo është një gjë, është një operacion që amerikanët e kanë bërë në Bullgari, në Rumani, në Kroaci, pra ata kanë bërë një reset të këtyre vendeve, një restart dhe kanë hapur dosjet e tyre, kanë shpallur gjërat e tyre. Nuk e di, nuk mund të hyjë në brendësisë të operacione sekrete. Fakti është që kanë dalë publikisht me emër mbi emër dhe e kanë sulmuar publikisht atë dhe familjen e tij dhe mbi të gjitha lëre korrupsionin. Dhe korrupsioni shkon e vjen. Por rrezik i national security. Do aty është, po nuk e di. Jo, pse Berisha përdor këtë tezë atëherë, nuk ka një tjetër? Po sepse këtë ka sebatori politik pra. Këtë tezat që e humbën në 2013, këtë nuk ka fjalor tjetër politik, pra, këtu është. Nuk ka rinë do të përshumë të gjenë gjyra, është o bardhë dhe zi, pra, o a jeshtë shqitur, armik, pler, maskara, i ka të gjitha, mund të këtë dhe vese morale, mund të këtë gjitha, dhe është edhe me Ramën, sepse ma bëri mua këtë që. Nuk mund të thotë e i, sepse nuk do t'i lërë, e tani ka shpadu kundështar politik lunin, nuk t'i lërë asë një hapsirë, asë një vitë mesme që thotë për shikosaj, dje kishte. Sot,
Sot gjithë madhe kanë bombarduar. Basha nuk u kundërpërgjigj. Çfarë tregon gjykimin tuaj? U pyet edhe tha, e keqja më e madhe e këtij vendi vazhdon të jetë Edi Rama. Respekt. Respekt dhe standard politik dhe do të japi mjaft kohë babait vetë politik që nuk e ka vrarë. Ishte vendosur Partisë Demokratike që po kalon një moment vërtet vështirë për të gjetur hapësirë reflektive dhe për të shfryrë atë dufin dhe për të nxjerrë atë intoksikimin e madh që ka brenda. Dhe kjo tregon kjo është për mua është një standard shumë inteligjent i Bashës. Pavarësisht të gjithave zoti Zheji, edhe gjithë analizës që ju bët këtu në studio, dhe gjithë zhvillimeve që lidhen me këtë çështje. Ajo që do ndodh nesër është pikpyetja më e madhe. Dhe natyrshëm çdo kujt i lind pyetja. Tani që Berisha nuk është më pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, a mundet ndoshta të ketë mundësi një bashkëqeverisje mes palëve? Jo, nuk besoj. Basha, Rama? Nuk besoj as pak. Dhe unë mendoj që Rama u pyet sot dhe u përgjigj se doktor... vazhdoi të shtrijë dorën e bashkëpunimit. Po ai atë, ai provokator është tani, ai do të thelloj, shoka, është si një, shoka, ai kur shef në trupin e kundërshtarit që një thik është ngulur për gjysëm, ai mundohet ta fusë deri në fund. Tani ai dhe është brenda rregullave të lojës. Ai thikën e provokimit, ta çarimit dhe të çarjes potenciale të Partisë Demokratike do ta luajë këtë kartë deri në fund sa ju të merrua në 25 prill. Ai nuk e mendonte që kurr që Lurdim Basha mund të rikuperonte nga 2017-a mbi 210.000 vota. Më shikoni, pavarësisht që zgjedhjet u masakruan në datën 5 korrik, te marrveshja e qelpur që u bë, për ku u ndaluan koalicionet, por me 30.000 vota diferencë qeverisë sot e Dirama. Me 30.000 vota dhe Mosaro, kur numri votave të pavarësisht është 80.000. Pra, që mund të ishin gjysma dhe gjysmë këte, por prapë, do të thënë, mësë shumëti nga akuzat që bëngë në opozita, janë votat të prishur atë opozitës. Pra, neve, a i di dhe shqipe dishëm, që tani më Lurdim Basha, ka korru sukses në qëndër, ka korru sukses në pjesën gri, dhe më në fund, ka mundur të sintetizoj votën e shqiptarve, dhe plus 170.000 votat e LSI-së. Pra, gjitha kjo, ju shfaqë ati si një fantazëm e tmeshme për 4 vite më pas, apo 2 vite më pas. Tani, po të coptua kjo dhe të shpallet Basha të rathtarë, të dalë një grup tjetër, pa po bë kashtë e koqë opozita, sigurisht, a ishë i knaqër, dhe po ju dha në dorë, të angulli thikën më thellë, do të angulli më thellë. Por, kjo nuk është një realitet, do mendoj që një ju më mrezitur në bas doktorit, në këtë moment është vetë Rama, sepse i vjen koha Partisë Socialiste për një reformim, sepse nuk mundet tani më të kemi një super kryetar, si shka qënë Berisha në kone vetë, në pikun e vetë, si që është Rama sot, pas një fraksion, pas një të pak naqur, dhe gjithë që flasin këshume pëshpërim, dhe kjo që njërin e heqë këtu, njërin e mban këtu, njërin e afron këtu, pra bën kjo atë shahistin dhe gjithë i ka gurë shau, për nuk i ka personaje. Kur shau që nuk flasin, nuk ankohen, për vetëm sakrifikohen. Me që e përmëndët dhe po përfitoj që ju kam në studio, t'ju pyes për një koment të uajnë... Po më keni shpet, besoj. Në lidhë, po pa tjetër, jam e sigur që po, por dërsa të vija i moment, po përfitoj t'ju pyes tani, sot, për përbërjen e qeverisë re, edhe për dorëqet që ndodhen si asnjëherë më parë, përpara se të niste legjislatura e 10 e kuvendit të Shqipërisë. Lënia e mandateve, e kam fjalën. Përbërja e qeverisë re ka vënë si rallë herë në një emrues gati të përbashkët të gjithë analistëve të Shqipërisë. Që do të thënë është një, ka qenë një libër që i panajri i kotësive, ose karuzeli kukullave, do të thënë. Praktikisht janë vajza dhe djem, më shumë vajza, zonja, të mirë studiuara, por me personalitet politik të brisht, që janë jesumën, nuk themi do të jesmen, pra janë jesumën, pra ato kërë shofin, kërë mnisin kanë emocione, ju merët goja, ndjekin në vizionin e ti në gjuhën e nënës, si muzhaqe, si këto dohën, ka një njërë si emocionohen kërë shofin atë si gjusë përëndia dhe i kuptohet që
bashkëpunon me ato siç me një redaks të plot. Tani a shkojnë mirë punët e qeverisë kështu, a nuk shkojnë mirë punët e Ramës shkojnë mirë. Pra kjo është një qeveri që është sipas gustove të humorit të kryeministrit, por shpresoj të jetë paq mirë edhe për humorin e taksave dhe të shpenzimeve për shqiptarët. Do rreqet lënia e mandateve të disa njerëzve nga dyja krahët. Por në një dhe u gëzova që nuk do jetë parlament, por se duket aq ishte edhe misioni, patë edhe disa të rejtë, do rreqet që ti ndoshta si ke në listë, për shumëll, u dërhoj që Josefina Topalli nga partia e saj. Nuk për përndajmë, po të rrhoj. Basi u morën 6-7.000 vota, 6.000 vota që u hoqëm opozitës, ikoja. Asit patozi u të rrhoj. A një partia kërnisma thurje u qëthurë, kam përshtyrë paka shumë. Rudina, kjo Rudina e Dari, u zhduk pa në njërë, nuk dhjetë se ku është. Pra, pati shumë, gjëqit shumë largime, po flasë për këtë pjetë. Pra, misione kompjuta, pra misione tyre, pa pas në patë një mision, jo të si edhe një frym të rejtë demokratike në Shqipëri, por të mos lënë partin demokratike të fitoj zjetë, për shumë. A i saj padën e bën, që të shka ndodhë më pas, nuk e di, nuk mund të spekuloj, po ato dhe tani së janë nësken. Tani u rikëthujem prapë, tani u rikëthujem prapë me doktorin, kjo, Josefina, kjo e tha, ja, Luri. Kurse, këtë gjë mund të them dhe për të ish-ministrin e ambientit të kokën, një cili me mbaroj, aqë. Se duke t'i ka arës ciklet të kthejet parlament, aqë kishtë aji, t'i ishte një mandat lësëris, të hep të pësës, ka marë që ka marë, misione kompjuta. Po qomë? Aja da qomë? Atë nuk e di. Nuk e di, ndoshta i kanë thënë që duhet të ndrojë lukë, ka mos ka pas një problem personalës. Nuk e besoj atë që po kthejet në luftën kundër Covidit, sepse ajo dinte që do kishtë një valë të tretë, një valë të tretë. Por, me gjithë, unë kam një respekt për dorheqet. Unë njëzit që apin dorheqet i konsideroj si njëz me standart moral më të lartë sa ata që shkelin me këmbë dhe pranojnë shkelin me këmbë për të më zënë dorheqen. Pra, se të shë zjedhim i disë shtypjes dhe dignitetit, shtypjen. Ata që apin dorheqen, meriton gjithësësi në zdojnë të thanë respekt. Si mas me e. Ju falenderoj për prezencën në studio, zoti Zheji. Shpresoj të kemë përmbushur ato pritshmëritë e juaja. Pa diskutim që po, falemderit. Shkojmë në publicitet tani.